Rreth 150 fëmijë, vajza dhe djem nga Durrësi, të grupmoshës nga 6 deri 12 vjeç, janë bërë pjesë e përgatitjeve për spektaklin e bukurisë fëminore Miss dhe Mr. Children 2015. Event ky që vjen për herë të parë në Durrës. Është ky një event i veçantë në llojin e tij, ku fëmijëve u jepet mundësia e performancës në skenë me koreografinë e veçantë përgatitur për sfilata në pasarelë. Aktualisht përgatitjet kanë mbritur në fazën e provës gjenerale një ditë përpara spektaklit, në ndrejtimin e organizatores dhe moderatores Albana Çakshiri, e cila në një prononcim për Adrianet u shpreh. Është një event i rëndësishëm që zhvillohet për herë të parë, organizuar nga Agjencia e Spektakleve Albania Event Production dhe që synon të kthehet në një traditë të përvitshme. Sigurisht që produksioni i këtij spektakli mendon jo thjesht një gar bukurie për fëmijët, por ajo që është më e rëndësishmja, njohja me skenën, me një realitet tjetër të fëmijëve, të cilët vinë nga bankat e shkollës dhe duhet të përballen me një sfidë tjetër, cila është ajo do të thoni ju. Të prekës skenën, sidomos në moshë të vogël, nuk është as pak e lehtë dhe është një mundësi që nuk e jepet të gjithëve, ndaj këta fëmijë janë të privilegjuar. Ndaj ne synojmë që njohja me skenën, me artin, me disiplinën artistike, me shkëlqimin e dritave, me emocionet që merr me duart trokitit, të jetë gjithçka që do të mbush këtë eksperiencë të bukur një mujore të fëmijëve, por dhe natën speciale, natën ku do të finalizohet e gjithë puna që është kryer deri në këto momente. Disa prej pjesëmarrësve në spektakël nëpërmjet Adrianet përcjellin emocionet e ngjitjes në skenë. Ndjehem shumë mirë në këto prova, kam kaluar shumë bukur, kemi mësuar shumë gjëra të reja. Kam pak emocione. Shpresoj që ditën e finales të fitoj. Jam shumë e lumtur që marr pjesë në këtë eveniment. Shpresoj shumë që të fitoj, sigurisht, dhe shpresoj që të fitoj sigurisht më i miri. Ndjehem shumë e gëzuar që marr pjesë. Në përbërje të jurisë së spektaklit me 7 antar, do të jenë emra dhe figura të njohura në Durrës nga fusha e artit dhe kulturës. Do të jetë skena e teatrit Aleksandër Mojsiu që do të presë këtë spektakël ditën e shtunë në orën 19:00.